Mirë, ku jemi tani së bashku për të vazhduar bisedën me Ermal Jaurin nga Europe Agency për të trajtuar një temë e cila na ka tërhequr vëmendjen në fakt, duke klikuar dhe tek monitor pam vërtet shifra që ishin mbreslënse, sepse me sa duket shqiptarët po largohen dhe kjo sjell pastaj edhe pasojat e veta, sepse shumë sipërmarrës të cilët kërkojnë njerëz për të punësuar, atëherë çfarë duhet bëjnë? Ngrenë duart lart dhe drejtojnë pikërisht tek tuajt. Po, ose agjencitë, siç është Europe Agency, Ermali do na tregon më shumë se çfarë përbën punë aty. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ne flasim pak për se çfarë është duke ndodhur. Shikojmë që ka dy, si thua, tendenca njëkohësisht. Njëra është e shqiptarëve që shkojnë të punojnë në tregje të Bashkimit Evropian, siç është Gjermania kryesori prej tyre, dhe nga ana tjetër pastaj mungesa në tregun vendas, të cilat po zëvendësojnë nga qytetarë që vinë nga Azia apo nga Afrika. Si është situata? Atëherë, në qoftë se le themi në 3-4 vitet apo 5 vitet e fundit ka qenë një kërkesë e jashtëzakonshme e shqiptarëve për të larguar, normalisht në kontrata pune të ndryshme jashtë vendit, po në vitet e 30 tani është rikthyer dhe vëmendja apo nevoja e kompanive vendase për të patur staf të huaj. Mos harrojmë që sot jetojmë në globalizëm dhe normalisht do të shkojmë dhe çfarë do japim jashtë, natyrisht do të vi dhe na kërkohet neve brenda. Neve sot kemi kompani vendase të cilat nëpërmjet nesh kanë rekrutuar stafe që nga nivelet e shërbimeve, por deri edhe në nivel ekzekutiv, në drejtor ekzekutiv, në hotelëri turizëm, në menaxher sallash, menaxher hotelesh, në inxhinier të ndryshëm, në shefa teknike. Kështu që nuk është një drejtim, le të themi, vetëm në krahun e lirë të punës, por ato vinë këtu me një përvojë të huaj, pra vinë këtu me një përvojë, me një kualifikim, po edhe me një kulturë tjetër pune. Në cilat vendet të botës punoni ju, Ermal? Që vinë dhe kërkojnë këtu staf, po themi të kualifikuar për menaxher hoteli apo diçka e ngjashme ose diçka tjetër. Atëherë, neve realisht punojmë me gjithë vendet të botës. Kemi kompanitë të cilat na kërkojnë staf nga Bashkimi Evropian, na kërkojnë staf nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kuptohet që niveli i pagave për to është më i lartë. Vendet e botës të cilat kanë gjetur përshtatshmërinë me nivelin ton të pagave dhe të jetesës janë vendet e Azisë kryesisht, siç është Bangladeshi, siç është Nigeria në Afrikë, siç është Sri Lanka. Këto vende kanë stafe të kualifikuara, me një anglishte jashtëzakonisht shumë të mirë, me një kulturë pune shumë të mirë, por përshtaten dhe me marzhin ton të pagave, përshtaten dhe me nivelin ton të pagave. Le të themi, një punonjës i thjesht në një fabrikë vjen dhe paguhet njëjtë siç paguhet një punonjës i janë i thjesht në fabrikë. Një menaxher pak a shumë, pra kemi pak a shumë të njëjtin nivel. Megjithatë duket që në fasoneri sidomos ndihet më shumë largimi dhe si thua vendet bosh lihen nga punonjës që largohen. Për shembull në 2019 raporton monitor ka qenë një shifër me 5% mesatarisht largimet personelit. Pra një kompani me 100 punonjës, pothuajse në fund të vitit mund të përgjysmohet dhe arrin deri në 60 punonjës, pra dhe natyrisht për fasonin kjo është një gjë shumë alarmante, gati gjysmë për gjysmë. Si mund ta shpjegojmë një gjë të tillë? Dhe pastaj vjen si thua natyrshëm edhe kërkesa dhe për të drejtuar tek punëtorët e huaj, që mbase si shtatë edhe ju mund të pagojnë deri aty dhe me punëtorët shqiptar, flasim gjithmonë për ata që vinë nga Azia dhe nga Afrika. Atëherë në mendimin tim janë disa faktorë që kanë ndikuar në uljen drastike të numrit të punëtorëve nëpër kompani. E para kemi një rini e cila vazhdimisht kërkon të largohet. Është larguar, ka vazhduar të largohet dhe vazhdon të largohet. E dyta kemi lindshmëri shumë të ulta. Lëvizjet migratore brenda vendit dhe në rajon janë të paparashikueshme. Kështu që gjitha bashkë bëhen një komponent e cila ndikon. Kjo ka bërë ka ngjallur vëmendjen për kompanive shqiptare që në qoftë se nuk kemi staf vendas, atëherë pse mos marrim nga jashtë. Por kjo është edhe një diçka tjetër sepse në vetë kompanitë tona po ndërkombëtarizohen, po patja një antarit stafit të huaj në kompani, detyrimisht si një kulturë tjetër, si një eksperiencë tjetër, bëhet një shkëmbim eksperjencash. Ndërkohë më fal që ndërpres zotërin që shikonim dhe në ekran pak më herët, është pikërisht nga Nigeria dhe ka filluar punë si roje sigurie dhe ishte pra pikërisht rasti që sapo pat, prandaj ishte edhe në ekran, pra është një zotëri i cili vjen nga larg, por që ka zgjedhur të punojë në Shqipëri. Tani imazhe që janë nga revista Monitor, cila tregojnë edhe një zonjë tjetër, kjo punon kamariere këtu në qytet. Po, vjen nga Sri Lanka dhe punon si kamariere në Tiranë. Chandra Selli quhet.
Pra, po largohen shqiptar dhe po vinë të huaj. Tani, unë dua që ta trajtojmë profesionalisht dhe të flasim siç duhet në këtë aspekt, sepse ka nga ata të cilët vënë alarmin, që thonë dhe këtu mund të ketë elemente të një lloj racizmi, po e quajmë kështu, që po ikin shqiptarët, po vinë afrikanët, do na zëvendësojnë, do na si përgjigjemi këtij shqetësimi, po e quaj nëse mund ta përkufizojmë kështu. Atëherë unë do të përgjigjem në aspektin ekonomik dhe në aspektin profesionist i fushës. Nuk duhet të merrem me aspektin politik të gjës. Absolutisht po ikin shqiptarët, absolutisht ka nevojë për staf në kompanitë shqiptare. Ne kemi kompani të cilat kanë blerë pajisje dhe pajisjet po amortizohen akoma pa hequr qesën e amballazhimit. Pra nuk janë përdorur akoma pajisjet nëpër fabrika për shkak se mungon stafi. Për shkak se mungon stafi. Po kjo nuk është se vjen vetëm se mungon stafi. Mos harrojmë që ne në Shqipëri fatkeqësisht nuk kemi një kulturë pune të mirëfillt në masën mbi 50% më themi, për që jam pak modest. Edhe nëse ne pranë stafeve tona kemi një punonjës i cili është shumë i mirë, vetë ambienti rreth rrotull, kolegët e tjerë nuk e lënë që të punojë aq mirë, sepse na nxorën neve të tjerë bllok. Kështu që kultura e punës blen shumë për dëshiruar në parim. Kulturës punës i është shtuar dhe emigracioni, është shtuar dhe të rinj që largohen. Kulturës punës i është shtuar dhe mungesa e profesionistëve në dekadën e fundit që gjithë donin dilim jurist dhe në fundi askush nuk shkoi të kap ato picat për të bërë elektricistin. Dhe gjitha ato kanë arritur në pikën ku jemi. Kështu që në aspektin profesional unë do thoja që sot kompanitë janë në një nevojë imediate për staf. Nuk është thënë të jenë të huaj apo jo, për staf. Dhe zgjidhja konkrete është të huaj. Absolutisht ta trajtosh në aspektin gjeopolitik, shumë ekspert mund të thonë që përse duhet të marrim të huaj, po përse duhet të miksojmë racat etj. Unë do të bëj një krahasim shumë thjeshtë, neve Shtetet Bashkuara të Amerikës janë shteti emigrantëve. Shtetet më dha si Kanadaja, Zelanda e Re, Australia, Anglia, janë shtete të cilat janë ngritur mbi bazën e fuqisë punëtore të emigrantëve. Çfarë i ka gjetur këto shtete? Jo, absolutisht. Absolutisht. Unë prandaj doja të thosh atë asgjë, edhe kjo është normale, jetojmë në një sistem global. Njerëzit mund të shkojnë nga futbolli ku ka pasur lojtarë që vinë nga kontinente të tjera prej shumë kohësh dhe njerëzit janë mësuar dhe i duan madje këta lojtarë. Po, diçka duket se është pak sepse nga njëra anë ti më thua që ka kulturë të dobët punë këtu, po nga ana tjetër na i kërkojnë në Gjermani. Punëtorët tanë, domethënë po braktisin fasonerit vendase për të shkuar për të bërë diçka të ngjashme, po imagjinojnë në Gjermani aty, me sa duket përshtaten më shpejt në një tjetër kulturë pune apo si është? Ne kemi vite që dërgojmë të rinj jashtë dhe shqiptarët janë aq të zotë sa që dhe vetë e kanë vështirë ta pranojnë ndonjëherë, sepse kemi raste pafundshme, suksese pafund që kanë lulëzuar në kompanitë huaja. Pikërisht nga kultura e punës, pra nuk është se mungon dëshira për punë për shqiptarëve, nuk është se mungon vullneti, motivi, edhe profesionalizmi, por ambienti i punës në Shqipëri, për 1001 arsye, nuk ka kulturën e duhur siç është e jashtë. Pra kur themi ambienti mirë, ndoshta pagat e ulta, ndoshta rritja profesionale, pra ngjitje të shkallës në karrierë. Gjithë bashkë, duhet nga paga, nga sistemi paga mënyra se sa mund të stimulohen, jo vetëm materialisht natyrisht. Mënyra e përparimit në karrierë brenda kompanisë, mënyra e trajtimit që, le themi, mund të ketë një pagë të ulët, sepse është normale, jemi në Shqipëri, por post pagës, çfarë benefitesh kam të tjera? Pra shqiptarët nuk largohen për pagën, nuk është se largohen. Po pra, pikërisht këtë do të. Nëse një inxhinier, le themi, në Shqipëri paguhet ta marr shembull 1.000 euro, do shkojnë në Gjermani të marrë 2.000 euro dhe do shkojnë në Gjermani. Nuk është çështja e diferencës 1.000 euro, por është çështja e shumë faktorëve të tjerë, të cilët e bëjnë të pasigurt që dhe të investohet në vetë. Shikoj një zonë gri përpara e cila e ka shumë të vështirë që të planifikoj për të ardhmen. Atëherë do të futet atë ambientin bytes. Por çfarë do sugjeroni ti si agjenci që punoni dhe me të huajt dhe me shqiptarët që siç po kuptoj unë, ky ambienti punës që nuk stimulon, po themi, njerëzit që të punojnë në të japin më të mirën e vet, në një farë mënyrë bie si përgjegjësi e kompanive. Pronarëve, atyre që i menaxhojnë këto vende pune, cilat kanë punëtor të mirë që në Gjermani shkëlqejnë, po këtu nuk japin maksimumin. Çfarë mund të bëhet? Çfarë mund të ndryshojë? Çfarë duhet ndryshojë në këto ambiente pune që shqiptarët veç pagës, po quajmë, të qëndrojnë edhe ta ndërtojnë këtu jetën?
Parë se t'ja përgjigje nëse mbledh t'ja një koment, po të flasësh sot me të gjithë drejtuesit e kompanive, problemi më i madh që kanë me stafin është që investojnë, i trajnojnë, i edukojnë etj dhe një ditë bukur largohen. Kështu që është një thik me dy prerse. Ajo çka unë do të sugjeroja në mendimin tim është që bashk grupet e interesit dhe shteti bashk duhet të ulen një tavolinë. Duhet të formojnë një paket ligjore të tillë që investimi i kompanisë mos të flaket në rrugë, nga ana tjetër punonjësi të ketë siguri, të ketë mirëqenie dhe nuk është gjithçka paga. Pra, kam patur raste pafund në të cilët njerëz pajtohen dhe me paga të ulta. Por nëse kanë dhe një arsimim, nëse kanë dhe një shërbim shëndetësor, nëse kanë dhe një përkujdes ndaj fëmijëve etj, pra dhe ka modalitete që mund të bëhen shumë kollaj. Thjesht duhet vullneti mirë që tulen njerëz në tavolinë dhe t'i bëjnë gjëra siç duhet. Nuk është vetëm paga. Absolutisht që po të ketë një pagë 2 fish apo 3 fish është kryesorja. Por edhe në qoftë se nuk janë mundësit, të gjitha mund të motivojnë njerëzit edhe ndryshe për absolutisht. Shumë mirë. Ermal, unë dua të të falenderoj për prurjen profesionale në këtë aspekt të kësaj bisede që donin të bënim sot. Ermal Jauri është nga Europe Agency, agjenci punësimi këtu në kryeqytet. Mirë, faleminderit që ishte me ne. Faleminderit për ftesën, shqiptarë. Mirë.